Pak orë na ndajnë nga mbyllja e televotimit, ndërsa tensioni në shtëpinë e Big Brother VIP po rritet nga minuta në minutë. Sipas sondazheve paraprake, situata ka marrë një drejtim të qartë, ku Casey kryeson si më i rrezikuari me 40%, i ndjekur shumë pranë nga Eric me 38%, ndërsa Ina me 12% dhe Matteo me 10% duken momentalisht më të qetë. Kjo e bën të qartë se dy banorët më të rrezikuar janë Casey dhe Eric, me një diferencë minimale mes tyre. Nga rrjedha e votimit deri tani, më shumë gjasa ka që nga votat të largohet Casey, por loja nuk është kaq e thjeshtë. Brenda shtëpisë, Casey është përfshirë në situata të ndryshme, me potencial për një romancë, madje edhe dy elemente që zakonisht i interesojnë produksionit dhe mund të ndikojnë në vendimin final. Për këtë arsye dhe pse shifrat e televotimit e nxjerrin Casey-n më të rrezikuarin, nuk përjashtohet mundësia që eliminimi të shkojë drejt Erikut, duke e bërë mbrëmjen plot surprizë. Në Big Brother VIP, shpesh shifrat flasin, por vendimi përfundimtar mund të marrë një tjetër rrugë. Po ju, kë mendoni se duhet eliminohet sot, Casey apo Erik? Mendimi juaj vlen.